Lufta në Ukrainë ka shtyrë shumë shtete në botë që të mendojnë për strehimore nëntokësore, ndërsa Zvicra dhe shumë shtete përfshirë dhe Shqipërinë janë më të sofistikuara në këtë segment. Në Prishtinë janë ndërtuar para shumë vitesh 5 strehimore, prej tyre vetëm 3 janë funksionale. Por komuna nuk ka buxhet për rinovimin e tyre. Lufta në Ukrainë dhe kërcënimet e presidentit rus Putin për përdorimin e armëve kimike ka shtyrë shumë shtete europiane të merren me çështjen e sigurisë së qytetarëve të saj. Zvicra është njëra prej tyre që tashmë ka filluar të merret me rehabilitimin e strehimoreve nëntokësore. Mirpo në këtë aspekt, Kosova duket se është e papërgatitur. Prej 5 strehimoreve publike të ndërtuara para luftës sa ka komuna e Prishtinës, vetëm 3 prej tyre janë të rinovuara. Kjo strehimore që gjendet në lagjën Ulpiana, ndonë se renovuar prej kohësh, kundërmon erë e rëndë që pa mundësën qëndrimin. Drizan Shala, njohës i sigurisë, thotë se këto strehimore nuk i plotësojnë nevojat as për së afërmi. Si pas ti, duhet të hartohet një plan strategjik për shtimin e numrit të strehimoreve. Gjendja tyre është e mirëshme, nuk ka përkujdesi institucionalet mjaftushme, pra edhe një numër ka që i madhë, pra urbanizmi, komuna ka dështruan këtë aspekt dhe duhet sa ma parë që është të mundur nivelli komunal, respektivisht e me nivellin qendror të hartojnë një plan strategjik nacional që të ketë shtim të strehimoreve. Por ndryshe theksojnë nga komuna e Prishtinës. Në përgjigje me shkrim, Drejtoria për Shërbime Publike, Mbrojtje dhe Shpëtim thotë se të gjitha strehimoret e rinovuara janë në gjendje të mirë, veç se përveç ujit rrymës këto strehimore nuk posedojnë shtretër, por edhe komuna pajtohet se numri strehimoreve është i vogël. Ani pse këto strehimore nuk janë të mjaftueshme për strehimin e të gjithë qytetarve, komuna e Prishtinës për këtë vit nuk ka ndarë buxhet shtesë për këtë çështje. Ndërsa qytetarët shprehen se çështja mos informimit përbën problem në vete. Patëm rastin në luftën thonë, edhe thuje që edhe aty ishëm pa informum, edhe gjatë luftës thonë, po edhe tash që po ka njësit rëziku, me thonën gjithë botëror, kërë rëzik gjithë botëror, prapë se prapë nuk jemi qashtë informum, asë nuk e dim ku ka jamojma, ku bojmë sigurin tonë familjarë. Pavarësisht insistimit të televizionit tonë për të informuar më shumë për numrin e strehimoreve në gjithë teritorin e Kosovës, nga Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave në kuadrë të Ministrisë së Punëve të Brendshme, nuk kemi marrë asnjë përgjigje.